Apo e gjeni? Si e keni veç ju dy? Më pas keni marrë edhe një satire. Mirë se erdhe. Kishe shumë vështirësi sepse kjo ka probleme me shikimin prej flokëve. Nuk shë mirë? Po, nuk shë mirë dhe nuk i pres se nuk i pres. Kjo ende nuk e din se ku ashtu. Për që flokët kështu që rrezikoj këtë shikim. Mirë, mbaje Kjo nuk e beson ende, por jemi në... Që që kërkojnë në Kosovë. Mirë se merdat. Më prezento, si ka emrin? Ku është divanin? Tu, te kjo i bardi. Okej, falenderit. Rehatoj unë si në shtëpi. Lagolo bashkë do të bëjmë hyrjen këtu. Okej, të veçantë e bëjmë, Po edhe bëjmë gjëra banale këtu, nuk mund bëjmë. Të tregoj që është sportiv, vllai. Duket nga muskujt sa po të sheh. Vërtet motive kryesor sepse mi përparën herë në... Kompliment për ty, djali. E flasim pastaj. I merr me seriozitet. Se du ta marr, po du ta dëgjoj mirë. Jo, po është emocionuese për ne, kështu që nuk mund të jemi tepër banal. Hera parë që jam në Dardani, kështu që përshëndetje me dashuri pa fund të thellë për popullin tonë që me emocionon edhe fakti historisë që kemi kaluar. Për të tjetë, buzëqeshje. Më vjen shumë mirë që ju kam këtu. Ishte kompliment Doni? Ta the më vonë, tani kur të vi, le t'jetë spontane, jo kështu. Kupton, duhet të shfrytëzosh momentin, për ndryshe. Maria, të bjen shumë shpesh kështu me këshillu, me i tregu për komplimentat, për si t'ja bëj me vajzat, si në rastin tani që i tregove. Është dhe në problem. Apo veç bën kështu para kamerave. Jo, u jam kështu vërtet për ditë. Jo, e keq që është për ditë kështu, e kupton? Nuk është diçka që mbaron 20 minutë që këtu dhe pastaj do sillet normalisht. Bëhem seriozisht me kës pastaj. Po kjo është dhe bukur, kjo është dhe bukuria vllaj. Gjë që tani unë jam mësuar dhe nuk e di, ma thon tjerët, po pse bën kështu ti? Ti reziston ti, po ç'a bën ky se s'po e marr vesh apo në të veçantë, e kupton? Është normale, me që është normaliteti i tij e kuptoj. Thjesht është gjëra basilare themelore jetës që unë e marr me shaka gjithçka. Gjithsa ka të bëjë me shaka. Kur është momenti pikërisht serioz, japim... Di të bëhesh, di të bëhesh edhe serioz, kur duhet. Kur është moment, për Sot ju kemi ftuar me kuptu shumë aty për ju, dhe në fakt doja t'ju pyesja për flokët të parën gjë. Nuk e di, apo ju bezdisin? A ju bezdisin shumë? Para vështirësi për ta sjellë në studio, pse ishte vështirë. Sa të bukur i ke. Nuk e bukur për të bërë flokët se shifen syt. Gjëja më mirë për mua ishte që të pim pak raki, që t'i nxjerrim gjitha lirsh. Kemi ujë edhe lëng molle, është shumë e shishme. Është shumë e shishme. Tani është 5 ditë. Po mirë, lëng molle atëherë, mirë po në lëng molle. A ju bezdisin këto pyetjet për flokët? Apo jeni mësuar tashmë reagimet e njerëzve janë po të njëjtat për herë? Personalisht, përsa përket këndvështrimit tim, nuk e beson, por mua nuk më bën ndërmend gjësa nuk shohim përgjithësi reagime, veçanërisht jashtë, atje nuk kanë atë hezitimin e të thënë diçka, në fakt me dyqanë diçka, flasin, na bëjnë kompliment, po unë gjendem gjithmonë i papërgatitur sepse jam mësuar me këtë lukë, me këtë pamje, se po përdojnë fjalë tuaj pa dashje. Jam mësuar me këtë pamje dhe nuk më bën ndërmend. Në fakt, më bën përshtypje pastaj kur hedhim kanë sy kështu rastisht komente që bëjnë me dhjetra, me qindra, për them si s'flet kush asnjëherë për sportin që bëjnë për gjë. Po mirë, gjithë kanë pesë interesi. Mbase kur ti presh flokët, kthehen mandi te tema e parë të sportit. Domethënë tek aftësitë. Me thënë një ide të themështore që për pak. Një ide tjetër, mbaj aty, mund të duhet. Maria, për ty janë po të njëjta komentet? Jo, komplimentet janë komplimente, po ka dhe nga ato komentet negative. Më e bukur është se unë kam një rreth. Dhe gjërsa një person nuk më hyn atë rreth ato që thohen jashtë, mua s'më prekin, kështu që... I pas ke punë mirë, ke rregull. I ke sistemuar të gjithë. Ju prish... Shpesh herë them, edhe gjërat negative, mjafton që ti të humbasësh kohën tënde dhe energjinë, domethënë dhe ja. E vërtet, duhet. Se këto ka universi, merr gjithçka. Edhe unë jam bërë si... E kupton si gjithësia. Në këtë botë se cili kryen funksionin e vet, edhe ato komentet negative edhe pozitive. Them, ata kanë pjesën e tyre, ne bëjmë tonë, kështu që ata bëjnë komente. Jemi pjesën një puzzle. Ju bëjmë bezdim më tepër verës? E keni shumë vap me flokët? Apo... Seriozisht, për qenë si mësuar me ato mos më gojën problem, nuk e kam dëgjuar që të thotë dënje. Unë jam ne gocat, besoj që do më kuptosh, apo jo, duke qenë femë, e kemi si bje. Të vuash për të qenë i qike bukur. Tani unë mendoj flokët më pëlqejnë shumë, sikur është ai imazhi që dua t'i jap, kështu që jam e gatshme ti bëj ato djerës gjatë gjithë kohës. Të kuptoj plotësisht. Të ndjem në atë mënyrë domethënë. Bukuria na jep nganjëherë dhimbje, po të durueshme kur e kemi rezultatin. 10 centimetra takut. Të lutem. E kuptoj. Nuk dhe sa ta ka unë pa dashje sikur kameramani tani ka vajtur tek sandalet e mia për të dhënë shifte.
Dukeni shumë bukur kështu kur ishte edhe nga palestra. Duhet na shih që në mjes ti. Pse në mjes si dukeni? Se nga darka filloj me humbasin 10 centimetra, kupton, zakonisht gjithë njerëzit e kanë kështu, po ne më Ta shte provuar shkencërisht gjithsesi që në dak jemi më të shkurtër, po. Nuk duket. Një 90 mjet smihet do të kush as në dak. Qeni me kërri, me Marian, me... Po, shie vetë me kërri. Duket e ka kokën nga ti të kthyer. Si keni rutinën, kam shumë kureshte të di. Sa herët zgjoheni, qa bëni gjatë